Se nima, pa fillon nima. Po. A ti obligimi nima tani? Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam ka thonë prej hakut muslimonin dhe muslimonin dhe është edhe Ibrar al-Qasem. Ibrar al-Qasem është mja qunë vend, thët, betimin. Mja qunë vend betimin. Nëse një musliman ty të betohet në Allah s.w.t. me ba një pun të mirë, prej hakut të ti është mja qunë vend të betimin. Thët, për shumë, thët, pasha Allah, kime pa qitë mund, ose thët, pasha Allah, hajde, pse s'është mirë me ba këta në esenës muslimoni, thot, mirë po nëse t'lutaj me Allahun subhanahu teala, edhe betohet, ja qënë vend, thot, betimin, ja qënë ti në vend betimin, nëse nuk ka gjuna ndaj Allahun subhanahu teala në atë betimin e ti, në atë betimin që aje bënë. Që përkaur në hadith për jamja sa sëmë që, thot, sa ka për njerëzë që janë, thot, me këqyë robat i kanë të këqia, është i varëfër, nëse vjen të dera, dikën e ashtu në për dera, se lanë me hitë të dera, se të në si e ti kërkushë, ja, thët. Tho, le akse me anë Allah, i le e barra, thët. Thët, mu betuaj në Allah, thët, Allah e kishë qunë vend betimin e ti. E kishë qunë vend, Allah, subhanahu teala, betimin e ti. Thët, pasha Allah në komendohet që kje punë, Allah, subhanahu teala, për mirësi që e ka ndaj ati robi, e qënë vend që atë punë, thët. Nëse ai robë është i ka, thët, lidhet e mira me Allah, subhanahu teala.